On this day. Në vitin 1772 lindi Samuel Taylor Coleridge, letrar anglez. 1790 lindi Alphonse de Lamartine, shkrimtar, prozator dhe politikan francez. 1832 lindi Gustav Langenscheidt, botues gjerman. 1833 lindi Alfred Nobel, kimist, inxhinier, shpikës, biznesmen dhe filantrop suedez. 1917 ka lindur Dizzy Gillespie, muzikant amerikan. 1925 ditëlindja e Celia Cruz, këngëtare kubaneze. 1945 lindi Nikita Mihalkov, regjisor rus. 1949 lindi Benjamin Netanyahu, politikan dhe kryeministri i nëntë i Izraelit. 1958 ditëlindja e Julio Medem, regjisor dhe skenarist spanjoll. 1957 lindi Steve Lukather, kitarist amerikan.